një serdhë në shtëpinë tonë në Prishtinë. Po e dëgjuat mirë. Dhe do t'ju shpjegoj. Çfarë ka ndodhur? Unë jam Romi. Dhe ky është Rio. Një serdhë në kanalin tonë YouTube. Kemi bërë shumë mungesa, e di. Sot do t'ju shpjegoj pak a shumë çfarë ka ndodhur. Por përpara se të vazhdojmë, bëni follow dhe ndiqni kanalin tim, gjithashtu shikoni videot sa më shumë të jetë mundur në këtë mënyrë do më suportoni. U bën gati 2 muaj që nuk postojmë? Po. Themi që pak a shumë u bën gati 2 muaj. Kaloi një periudhë që nuk është se postova shumë, sepse ndodhën disa ndryshime. Pikë së pari na u desh të ndrojmë sërish shtëpinë në Prishtinë. Ajo lagje nuk po na përshtatej dhe ndodhi një aksident i vogël me Rion, që do t'ju them pak më vonë. Nga ana tjetër, më prish kompjuteri në Tiranë dhe pavarësisht se kisha xhiruar video, nuk po arrija të montoja në asnjë mënyrë sepse videot i kisha kaluar tashmë në kompjuter, kompjuteri nuk ndizej, nuk punonte, kështu që nuk mund as të montoja në celular, më thonë ju siç bëjnë disa. Pra e kisha të pamundur, të montoja, të editoja. Dhe kështu le të themi që me këtë rast thash, ok, po bëj një pauzë. Atë kohë, duke biseduar me hekrin, pam të arsyeshme të diskutonim gjithashtu dhe për sa i përket të jetesës tonë, nëse do vazhdonim të bënim të jetonim në Tiranë apo të zhvendosim në Prishtinë dhe unë të vazhdoja të bëja vardhja ardhje, siç kam bërë gjatë gjithë kësaj kohe. Nëse më keni parë në TikTok ose në Instagram, do keni vënë re që zakonisht fundjavave kam ardhur këtej. Por e pam pak të arsyeshme ta diskutonim, sepse është shumë e lodhshme dhe gjithashtu lidhjet në distancë janë ashtu siç janë dhe ne nëse kemi mundësi pse të rrim në distancë e tjerë, kështu që me shumë probabilitet nga janari ndoshta unë do transferohem definitivisht në Prishtinë, pra do bëhem banore e Prishtinës, por përpara se të ndodhë kjo gjë, duhet të sistemoj ca gjëra në Tiranë, gjithashtu duhet të filloj të kërkoj një punë në Prishtinë. Nuk është e lehtë për mua të lëviz sërish, sepse kur shkova 18 vjeç në Milano, ballafaqova me një realitet shumë ndryshe. Në ato kohë un jam në 90-s dhe nuk ka patur liberalizim të vizave. Ka qenë gjithçka shumë ndryshe dhe udhtimi i parë që kam bërë jashtë për mua ka qenë kur shkova në Milano vetëm, sepse familja ime jetonte në Tiranë dhe vazhdonte të jetojë në Tiranë. Le të themi që ka qenë pak shok, por me shumë impenjim, punë, u përshtata dhe kalova 10 vite atje. E njëjta gjë ndodhi pastaj kur u ktheva në Tiranë pas 10 vitesh. Shock again. E kisha pak vështirë të përshtatesha me njerëzit, sidomos në punë, sidomos kur duhet mbaja rradhë dhe asnjëri nuk mbante rradhë, kur i isha në trafik dhe gjithë jepni makinës shumë ndryshe nga që isha mësuar jashta. Le të themi që shumë detaje të vogla që bënë diferencën, edhe pse nuk dua të ndalem shumë të kjo gjë, sepse nuk dua të ankohem për shqiptarët apo Tiranën, mendoj që çdo vend ka të mirat dhe të këqijat, dhe mbetet tek ne që të marrim më të mirë në një vëndi, pa u anguar shumë, sepse problemet janë gjithandej. Anyway, pas një bisede me Hekrin, vendosim që të nisim një kapitull të ri, i cili do jetë në Prishtinë, dhe kështu, tani presim janarin, kjo vendim u marrë para pak ditësh, kam shumë punë për të bërë, derisa të arrij transferimin, gjendjen e punës këtu, dhe përshtatjen. Le të themi që është goxha ndryshim për mua sërish. Përveç këtij vendimi dhe vështirësive të udhëtimeve, lart e poshtë, jetesës vetëm në Tiranë që ajo nuk është se më pëlqen shumë sepse jam mësuar shumë vitën e në Milano vetëm, por gjithsesi ne kemi edhe një qenush Rion dhe kemi përgjegjësi ndaj Rios dhe gjithashtu fakti që unë mbaja vetëm atje nuk ishte gjithmonë e lehtë sepse unë dhe punoj atje. Mi atë ja kemi dalë, ja kam dalë. Ndërkohë gjatë kësa periudhe, na u desh të ndrojmë dhe shtëpinë në Prishtinë, si që thashë në fillim. Lagja që ndodhe shtëpia tjetër, nuk... kishte një feeling, kishte diçka që e shija që nuk po më pëlqente. Nuk shija asnjë që nush në lagje, përveç e Rios. Dhe kjo më bënte përshtypje, ndoshta nga që unë në Tiranë jam mësuar në një lagje ku vetëm kati jon kanë... katër familje kanë qenush si ne. Pra pothuaj se gjithë kati ka qenusha dhe shija gjithë kohës në lagje, kur e nxirrja Rion të ecte te parku. Pra për mua ishte normale, vetë shija qenush të tjerë, të ndaja
Do ju mu habet, përse për këtë qenushave etj etj. Pia re që në mëngjes zbrisja dhe nuk kishte asnjë qenush në lagje. Gjithashtu lagja ishte pak larg nga qendra dhe më duhet gjithmonë të merja makinën. Dhe kjo më bezdiste pak, duke qenë se në Tiranë, pavarësisht se nuk jam në qendër, po jam në një zonë ku duke ecur gjysmë orë në këmb, arrin në qendër pa patur nevojë që të marr gjithmonë makinën ose mjetet e transportit. Kaqë që ishim ishte komode për sa i përket punës së hekrit, por për të jetuar ne ishte pak e vështirë, duhet kalonim në trafik sepse ishte ajo zona, ishin dy rreth rrotullime ku kishte shumë trafik dhe ka vazhdon të ketë gjithmonë trafik. Pare që shtëpia pavarësisht se ishte me hapësira të mëdha, krahasim me këtë tjetrën që do t'ju tregoj pas pak. Nuk ishte shumë komode, ishte si labirint, nuk ishte shumë dritë. Nuk e di, deri unë nuk po përshtatej shumë. Kjo ishte faktikisht shkaku madhor për cilën ne vendosëm. Rio sa herë shkonim aty stresohej, dëgjonte shumë zhurmat e komshinve dhe një mëngjes dëgjoi një komshi që po dilte në 5 të mëngjesit dhe lehu. Komshia erdhi dhe na tregiti në derë i Razilës në 5 të mëngjesit. Kjo më duk shumë më çuditshme, them drejtën, sepse mendoj që nëse një person don të ankohet për diçka që ka të bëjë me jetesën në një pallat ose komuniteti, ora 5 e mëngjesit nuk është orari i duhur perfekt për të ardhur dhe trokitur në derë. Okej, shumë mirë, mund të jetë mbas dite ose mund të jetë në momentin ku e gjithë familja mblidhet në tavolinë në shtëpi. Por erdhën 5 mëngjesit në ra Azilës dhe unë u trëmba faktikisht sepse thash kush mund të vinë 5 mëngjesit tek ne, që sapo kemi ardhur në Prishtinë dhe nuk është se presim gjëra të tilla. Komshia u ankua për Rion, sipas tij Rio ka bërë dhe vazhdon të bënte shumë zhurmë dhe kishte traumatizuar fëmijët e tij. Hap klapat dhe le të them që jo në mbrojtje, jo sepse duhet jam mbrojtje të Rios, po mendoj që Rio është një qenush 5 kg, kaq. Dhe nuk e di si një qenush kaq mund të traumatizoj fëmijët. Rio është një qenush shumë i dashur, i ofrohet të gjithë dhe nga një herë kjo gjë pak më frikson sepse them dikush mund ta afrojë dhe ta rrëmbej, sepse ai është aq i dashur sa të gjithëve ju luan bishtin dhe do t'afrohet për këdhelet. Anyway, Rio ishte hera dytë që vinte në Prishtinë tek ai apartament dhe si duket nuk ishte mësuar dhe ishte pak i stresuar, është normale, dhe tek apartamenti tjetër në Tiranë në fillim javët e para lehet ndonjëherë shumë pak, se nuk është qenë që le gjithkohës. Le vetëm momentin që dëgjon ndonjë zhurmë që afrohet shtëpisë, sepse mendojnë që mund të jetë dikush që t'na bëj keq. Thjesht na mbron. Personi u ankua shumë, kena episodi më la pak shihet keq, e them drejtën. Nuk kurse ndodhi kush e di çfarë, por thjesht më la shihet keqe. Pastaj javën tjetër erdha Rion e lashtë në Tiranë tek familja ime dhe erdha dhe sapo hyra në shtëpi, mblodha disa mbeturina që kishte lënë hekri dhe i nxora jashtë në qese dhe po ndrosha që të zbrisja poshtë pastaj sërish. Pa mbaruar akoma këtë gjë, erdhi dhe i ran sërish derës dhe këtë herë ishte, nëse e mbani mend, nga videoja ku unë tregoj për këtë shtëpinë, që ju thoja që kisha këtë komshin që linte jashtë të gjitha karrocat, monopatët e të tjerë. Do të rita të rëgjë si në karrocat. Po, do të tregoj komshin të këti apartamentit të i. Jetojnë në kryderë. Dhe më thënë gjithë gjë këtu jashtë. Dhe ai person pra që linte të gjitha gjyrat tek koridori përbashkët erdhi dhe më tha nëse është të mundur që mos të lë qeset jashtë atë derës, sepse mund t'i harrojnë nëse ishim student, nuk e di, ndoshta ishim mësuar me student në atë godinë që mund linin plera, nuk e di. Whatever, ishte i sjellshëm, ishte nga Turqia, nuk ishte shqiptar. Ne pothuaj se nuk rrinim aty, sepse unë vija në fundjavë, hekë vetëm shkonte në punë dhe kthehej vonë, nuk është se ishim familje e madhe ku bënim zhurmë ose... Dhe kështu mbas këtyre dy epizodeve kuptova që kishim nevojë për një ambient pak më ndryshe, për sa i përket dhe Rios. Kisha filluar të shija në Kurdilja në Prishtinë, në cilat lagje shija më shumë qenusha si puna e Rios, pra ku kishte familje që mbanin qenusha. Pa dashur të ofendoj, as të gjykoj asnjë, në fund të ditës është zgjedhje dhe kjo është zgjedhja jonë. Dhe thjesht edhe ne kishim dëshirë që si ne, si Rio, të ndihej komod dhe i mikpritur.
Kështu që u vum në kërkim të një shtëpie të re. Un i kam Tiranë dhe për disa javë nuk u ktheva në Prishtinë, duke qenë se vendosem ta lidhem atë shtëpinë dhe nuk doja të harxoja lek në për hotelin, në për gjëra. Derisa pastaj e hekri arriti të gjente një shtëpi. Shtëpia është më e vogël se ajo që kishim, do t'rregojmë me sinqert, por është në pozicion shumë të mirë. Do mund të shkojmë në këmbë pas një problem. Gjithashtu në këtë lagje Rio është shumë i mikpritur sepse të gjithë ndalën rrugës dhe duan ta përkëdhelin, duan ta përqafojnë. Edhe në apartament këtu është hera e dytë që vjen dhe është mësuar, është adaptuar. Përveç se ndonjëherë kur dëgjon ndonjë zhurmë shumë të madhe që le pak, kemi disa minuta që po regjistrojmë, Rio është këtu dhe nuk e keni dëgjuar asnjëherë. Si thash, nuk dua ta mbroj, se më duket vetë sikur ato mama që mbrojnë fëmijët. Por jam shumë me sinqertë them drejtën dhe kur është një problem është, kur nuk është, nuk është, por në rastin e Rio them ndoshta nuk ishte vendi i duhur për të. Anyway, gjëja mirë e këtij apartamentit është që ka shumë dritë dhe është në katin e fundit dhe kemi një pamje shumë të bukur. Nuk na lëshojnë këto pamjet e bukura ne, sepse si Tiranë si këtu, bëjmë s'bëjmë, arrim tek pamja. Dhe gjithashtu, një gjë që më habit këtu në Prishtinë njerëz, sa të ngrohta janë shtëpit. Dhe më thënë, shtëpia ime në Tiranë është kalkan dhe në Tiranë mund të jetë 20 gradë tani, këtu janë 10. Nuk ke nevojë të ndezësh ngrohjen sepse kanë një izolim. Wow, edhe zhurma nuk ka pothuajse fare, pavarësisht se tani po dëgjoni policinë, por është shumë më qetë se atje në Tiranë. Dhe kjo më pëlqen shumë. Kështu që fakti që shtëpit janë të ngrohta dhe komode kompenson pak faktin që bëfton. Se unë do të transferojmë këtu një anar, do jetë një sfidë më vetë e ftohti, por do t'i kalojmë të gjitha etapat bashkë, që nga përgatitja, që nga sistemimi i punëve andej dhe transferimi këtej, na presin disa muaj shumë të gjatë, por do t'ja dalim. Tani them pak a shumë t'ju tregoj pak apartamentin. Sot është gjithashtu dhe ditëlindja ime. Bëj 32 vjeç. Është viti i parë faktikisht që nuk jemi duke u thuar në ndonjë vend, siç e kemi zakon, dhe siç mund të shihni në videot e viteve të kaluara që gjeni edhe këtu. Më saktë vitit të kaluar që gjeni këtu në YouTube. Por po ndodhen shumë ndryshime në jetën tonë, realisht shumë ndryshime. Po ju tregoj pak tortën që kam këtu, që bëm. Dhe një foto me familjen tonë të vogël këtu. Sot në dark do dalim me miqtë tanë thjesht për një dark, thjesht për të festuar pak mes nesh, por do shtojmë next year, mbasi të jemi sistemuar siç duhet, mund të fillojmë sërish udhëtimet siç duhet, sepse më mungon shumë dhe tutoj. Por çdo gjë do kohën e vet dhe këto ndryshime janë ndryshime të rëndësishme. Për si se themi nga Tirana në Prishtinë, por anyway, janë ndryshime dhe kush ka ndryshuar shpesher rezidencë, vend banim, sidomos dhe jashtë shtetit, besoj që më kupton. Dhe kështu people, më keni munguar shumë, më ka munguar shumë të bëj video dhe t'jem në YouTube dhe uroj mos të kem më ndërprerje kaq të gjata sa që kam patur. Gjithmonë jam falendëruese për këtë komunitetin që është krijuar këtu dhe që më ndiqni dhe që shihni videot e mia dhe ju lutem komentoni, jeni aktiv sepse edhe unë këtë mënyrë do kuptoj gjithmonë nëse ju pëlqen ose nuk ju pëlqen diçka ose lloji i kontentit që ju pëlqen më shumë. Tani i lëm të gjitha llafet dhe sot kishim muhabet të dëgjata bashk. Shohim shtëpinë. Video ne kemi nisur nga salloni, sepse korridori është pak i errët, është djegur një llamp dhe do t'ju tregoj tani si duket salloni nga fillimi deri në fund. Okej, këtu është hyrja. Kjo është kuzhina me një bankone stil amerikan këtu. Që më pëlqen shumë them drejtën sepse mbështesim gjërat këtu, mund gatuajmë. Shtëpia nuk është shumë e madhe, por mendoj që e kanë ideuar në mënyrë inteligjente. Kjo nuk do thotë që arredimi është gjëja më e preferuar e imja, por për këtë gjë kemi kohë për të punuar. Shtëpinë siç e shihni sot është siç e kemi gjetur, kështu që kemi punë për të bërë bashkë. Nga kuzhina kalojm tek pjesa e ndenjes, që është gjitha në një.
Këtu kemi një tavolinë tjetër, janë gjyrat e Rios. Këtë e solla unë nga Tirana Batanien për ta patur këtu. Dhe tani është mbasdite, është ora 4 dhe shikoni sa dritë ka. Këtu është pjesa tjetër. Ato janë gjyrat e Rios që i marrim gjithandej me vete. Këtë orën s'më pëlqen dhe besoj do ta heq. Më njihni tashmë. Tu do vëj disa piktura, of course. Tu është pamja numër 1 e qytetit dhe vjen shumë dritë dhe jam e lumtur. Ky është balkoni. Ju kërkoj ndjes për rrëmujën, por si që dini jemi akoma në work in progress. Kemi hequr disa gjëra nga këtu dhe kjo është pamja mbi qytetin, që është shumë e bukur. Këtë duket gjithashtu si duket kuzhina nga kjo anë. Erdhi dhe Riushi këtu poshtë. Ati e mos më pyesni çfarë duan ato pllakat, sepse nuk e kam kuptuar as unë. Edhe kuzhina nuk është shumë e madhe, por besoj që është perfekte, praktike. Mungon dhe këtu lavastovilja. E di do qaj, por s'ka gjë. Area tjetër që jep shumë dritë. Këtu në frigorifer siç e shihni s'kemi asgjë përveç se tortës time. Që kemi prerë. Tani të futemi me njëherë tek hyrja e vërtet e shtëpisë, që nuk është kjo. Kjo është hyrja e shtëpisë, po kemi shumë terrë, sepse është djegur drita këtu. Kjo është banjo. Është një banjo normale. Nuk është shumë wow, por anyway. Ndërsa preferuarja ime, jo vetëm hekri, por është dhoma. Edhe këtu kemi shumë dritë dhe dalje në balkon. Këtu është rrëmuja ime, me që kam ardhur nga Tirana, rrobat e mia. I kam nxjerrë, i kam bërë gati sepse nesër mëngjes do iki shumë herët, sorry. Më duket shumë komode kjo pjesa këtu. Kam vendosur already gjërat. Librat që i gjeni gjithandej tash me mua, çanta ime dhe këto janë të gjitha produktet që kam marrë me vete nga Alta Pharma Pharmacy. Që of course janë të pandashmet e mi. Kemi dhe dollape këtu nga ana tjetër. Kjo është shtëpia, si thash, nuk është shumë e madhe, por hapësira është organizuar shumë mirë, ka shumë dritë, është e ngrohtë. Nuk e di si do t'i sistemoj të gjitha rrobat që kam në Tiranë, por do t'ja dalim. A dhe ky rrëmuja gjiu. Shive. Po na tund bishtin. Që ankohen komshinët për këtë. Si mund ankohesh për këtë? Dhe kështu people, këto ishin disa update-e të vogla. Uroj që ta keni ndjekur me kënaqësi këtë video dhe ne patjetër do shihemi në videot e tjera.